Shqipërisë në vend. Më lejoni të përgëzoj Like ekspertët shqiptarë të to cilët kanë punuar për appreciate hartimin e draftit dhe po ashtu më lejoni të nënvizoj që ne kemi bashkëpunim shumë të mirë me ekspertët të cilët janë marrë me hartimin e draftit. Nuk është punë e Komisionit Venecias që të diktojë zgjedhjet të cilat duhet të përçafohen në kuadër të projekt amendamenteve të kushtetutës. Por ne jemi këtu për të siguruar që zgjedhjet të cilat janë bërë nga ekspertët shqiptar janë në përputhje të plotë me standardet europiane. Dhe po ashtu jemi të pranishëm për të ndarë një pjesë të eksperiencave të vendeve të tjera nga të cilat mund të përfitojë Shqipëria. Ndërkohë, e njëjta qasje është e vërtet edhe për çështjen e cila ka qenë çështja më e diskutueshme ndërmjet grupeve politike. Çështja e cila ka të bëjë me shumicën që duhet të përdoret për përzgjedhjen e organeve dhe për përzgjedhjen e kandidaturave të posaçme në organe të ndryshme. Ndërkohë, ekspertët kanë propozuar shumicën me 3 të 5-tat për përzgjedhjen e organeve të tilla. Ndërkohë që forcat politike të opozitës kanë propozuar shumicën me 2 të 3-tat. Të dyja këto zgjedhje janë në përputhje me standardet evropiane. Kështu që nuk i takon Komisionit e Venecias për të thënë se cila do të jetë zgjedhja më e mirë në kontekstin shqiptar. Por megjithatë më lejoni të theksoj se çështja e shumicës nuk është e vetmja çështje e rëndësishme për sa i përket amendamenteve të kushtetutës. Procedura e emrimit të kandidatëve është po aq e rëndësishme sa dhe vetë procedura e përzgjedhjes së tyre. Dhe në kuadrin e procedurës së përzgjedhjes duhet të sigurohemi që vetëm ata kandidatë të cilët mbushin kriteret dhe kanë të gjitha kërkesat që kërkohen, janë kandidatët të cilët më pas votohen. Po ashtu më lejoni të theksoj se përveç shumicës cilësuar ka edhe mënyra të tjera të cilat mund të përdoren për të siguruar përbërjen e duhur të këshillit të largjësor apo të këshillit të prokurorisë. Po ashtu, në momentin që përzgjidhet shumica e cilësuar, është shumë e rëndësishme që të përzgjidhet po ashtu edhe një mekanizëm që do të bëjë të mundur zhbllokimin e situatës nëse një gjë e tillë shfaqet apo paraqitet. Sipas mendimit ton, ekzistojnë disa opsione për të gjetur zgjidhje e kësaj situate. Dhe shpresojnë që forcat politike në Shqipëri të mund të ulen dhe të dakordsohen për sa i përket një zgjidhje që do të përqafohet.